Përshëndetje, amisat të dashura, për juve sot do përgatit një ëmbëlsirë që është shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë, panna cotta. Panna cotta është një ëmbëlsirë që e përdorim në çdo kohë, dhe në dimër dhe në verë. Përbërësit për të përgatitur panna cottën janë 500 ml qumësh, 500 ml panë pasticcerie, 150 gram sheqer, 15 gram gelatinë, pak vanilje. Fillojmë me përgatitjen e panna cottës. Vëmë qumshin për të zier. Shtojmë sheqerin e trazojmë dhe e lëmë të zjejë. Ndërkohë që kemi vënë qumshin për të zjerë, përgatitim gelatina. Vëmë pak ujë, ja, kaq razojmë, shtojmë gelatina. Sa të bëhet qumshi, gelatina është gati. Qumshi është gati, shtojmë dhe panën e pasticcerisë. Shtojmë gelatinën. I trazojmë. Shtojmë pak vanilje. Dhe tani e kemi gati për ta hedhur në përformë. Masën e përgatitur e hodhëm në kanë për ta hedhur sa më lehtë në përformat. Edhe fillojmë dhe mbushim format. Tani këto i lëmë për gati 2 orë që të ftohen, të mpiksen dhe pastaj do servirim sipër sipas dëshirës, me luleshtrydhe, me boronicë, me karamel, me çfarë keni dëshirë juve, me çfarë ju ndodhen në momentin që përgatitni panna cottën. Për të zbukuruar panna cottat, unë kam zgjedhur luleshtrydhe. Hedhim luleshtrydhe. I kemi bërë copat vogla. Shtojmë dhe 2 lugë sheqer. I lëmë luleshtrydhe derisa të karamelizohen. Luleshtrydhet janë gati. Ja, shikojni, është karamelizuar, është trashur, është fiks. Ta lëmë të ftohet dhe ndërkohë janë ftohur dhe panna cottat dhe do t'ja u hedhim sipër. Panna cotta është gati, është mpiksur për disa orë. E shikojmë kështu pak, e prekim me gisht dhe shikojmë që është mpiksur. Kur të mpikset, i hedhim këtë luleshtrydhen e karamelizuar. Panna cottat janë gati. Nëse ju pëlqeu videoja, na bëni like, share, subscribe. Ju falenderit.